Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Rektorët e universiteteve publike në Kosovë kanë mbajtur një takim gjatë së cilës është marrë vendim që të gjitha universitetet publike në Kosovë të futen në grevë të përgjithshme nga dita e sotme. Rektorët e universiteteve publike kanë paralajmëruar edhe protesta. Shkak për këtë është bërë mos realizimi kërkesës së tyre për shkarkimin e Këshillit Shtetëror të Cilësisë, i cili kishte pezulluar 42 drejtime e programe në të gjitha universitetet publike të Kosovës. Konferenca e rektorëve ka marrë vendim që të ndërpret gjitha komunikimet me Ministrin e Arsimit Shoqëri Bytyqi. Rektorët kanë kërkuar shkarkimin e ministrit dhe shkarkimin e bordit të Këshillit të Shtetëror të Cilësisë dhe shfuqizimin e vendimeve për tërheqje dhe refuzim të akreditimit të programeve që kanë qenë të akredituara. Për këtë çështje sonte të diskutojmë me të ftuarit tanë, zotin Muhamet Kelmendi, zëvendës ministri i Arsimit. Zëvendës ministër, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma dhe mirë që gjej. Faleminderit shumë. Kemi po ashtu edhe rektorin e Universitetit të Prishtinës, zotin Marian Dema. Rektor, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Si dhe kemi edhe antarin e Këshillit Shtetëror për Cilësi, zotin Dugagjin Zeka. Zotin Zeka, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Atëherë, po fillojmë me ju, rektor, a filluat sot me këto grevë të paralajmëruar nga dita e djeshme? Shqeni aktualisht Universiteti i Prishtinës me kërkesën e zbashkut, gjithsesi sindikatës është në grevë, kështu që nuk kemë pas nevojë të hymë në grevë të dyfish, domethënë na veç jemi në grevë. Dhe pse filluat tash, ishte pikërisht kjo kërkesa e djeshme e takimit të rektorëve të universiteteve publike me këto kërkesa, cilat janë prezantuar? Që unë fillimisht kisha me dashur që në mënyrë kronologjike të vim deri te ky vendim, se nëse flasim vetëm për vendimin, besoj që shikuesit e këtij mediumi do të mbesin të mangët. Pra pse ka ardhur deri te kjo? Opinioni i gjerë tashmë e din se ka qenë në procedurë faza e parë e akreditimit të programeve të reja dhe riakreditimit të programeve ekzistuese. Dhe Këshilli Shtetëror i Cilësisë në mbledhjen e vet të mbajtur me 15 dhe 16 janar ka marrë vendim, na ka dërguar vetëm një njoftim në një formë të Excelit, sipas të cilit 13 programe ekzistuese të Universitetit të Prishtinës u tërhiqet akreditimi, programe të cilat janë akredituar, programe të cilat nuk kemi pas ndryshime, programe të cilat pa pas ndonjë rivlerësim, sipas nenit 21 është e përshkruar me kur mund të miren ato programe nëse ka nevojë ma vonë mund ta lexoj, që do të thotë asnjëri prej atyre kushteve nuk është plotësuar dhe janë tërheq akreditimet e tyre, që do të thotë ne nuk mundim ma të regjistrojmë ato programe student të ri. Të paktën kështu kemi lexuar se as për atë nuk kemi informim çka do të thotë me tërheqjet programe. Pastaj është shqetësuese që në këto momente që po flasim ende nuk kemi marrë vendim. Ende nuk kemi marrë vendim për arsyet pse këto programe janë tërhequr. Pastaj 11 programe që kanë qenë ose për akreditim të ri ose riakreditim janë refuzuar. Edhe për këto nuk kemi kurfar informatash, vendim me anë të cilit do të ta dinim ne se çka ka ndodhur me ato programe. Do janë disa sqarime tepër të vogla, na kemi punuar, kemi analizuar me vëmendje, është shqetësim shumë i madh se këto i prekin një numër shumë të madh të studentëve, dikon 40% programe nuk janë akredituar gjithsesi ose jo është tërheq akreditimi, me çka efektohen në universitetet e reja deri në 70% e studentëve, në Universitetin e Prishtinës më shumë se 20% e studentëve, me çka vërtet studentët, stafi akademik, jo akademik, natyrisht edhe menaxhmenti, po edhe konferenca e rektorëve është shumë e shqetësuar që të ndodhë diçka e tillë. Pse ka ndodhur deri tek kjo, na kemi analizuar me vëmendje këtë procedurë dhe kemi ardhur deri në disa konstatime të cilat unë kisha më dashur që të vërtetoj, kisha më dashur që prej këtyre të delë edhe rrjedhimi pse ka ardhur kjo. Realisht aty e përmena pak, po Këshilli Shtetëror i Cilësisë ka dështuar në respektimin e ligjshmërisë. Gjithashtu ka dështuar në implementimin e standardeve të njëjta, në respektimin barabartë të gjithë akterëve. Dikun ndoshta nëse mund ta
përkuvizoj kështu ka qenë në diku njërë. Do me thonë, në disa fusha, si zakonisht në këtë fazë, do të duka gjini na ndihmon ma tepër, ma vonë, në këtë fazë është shiqu fusha bardhëse, që natyrisht Këshilli Shtetëror i Cilësisë është mendimi i konferencës rektorëve që nuk janë kompetent për me përcaktu fushën, sepse është një fazë tjetër kur bëhet vlerësimi i jashtëm, kur vijnë ekspertë jashtëm, të cilës janë fushë caktuar edhe ta konstatojnë. Do të vazhdojmë sërish, rektor, me ju, sepse do të marrim tani edhe një prononcim nga zoti Zeka, pikërisht përkitazim me këto cilat i theksuat jo gjatë kësaj përmbledhje. Zoti Zeka, pse erdhi deri tek kjo situatë dhe pezullimi i këtyre drejtimeve në programet në gjitha universitetet publike të Kosovës? Në gjithë procesi i akreditimit ka një kronologji të vendimorës. Ju e dini shumë mirë se me shkarkimin e bordit të kalum, për një 7 muaj Këshilli Shtetëror i Cilësisë ka qenë jo funksional dhe me emërimin ose me votimin dhe nominimin nga Kuvendi i Kosovës të bordit të ri, janë marrë vendime të para, të cilat në kushtet dhe rrethana specifike kemi vendosur me i zgjatë akreditimet për programe valide për 1 vjet. Të thotë, po kjo nuk ju ka dhënë as luksin e as të drejtën që programet aktuale nuk do të futen në rishqyrtim. Mbi bazën ligjore, ne do të flasim gjithmonë mbi bazën e udhëzimit administrativ 2015-2018, në cili mënyrë decisive, në enin 26, në enin 21 dhe në enet e tjera, do me thonë dhe në enin 10, na jep të drejtën për me bën verifikimin e stafit. Gjithë barësit e institucionet të arsimit të lartë kanë qenë të obliguara që deri me datën 31 të muajit tetor të vitit kaluar të deklarohet të bëjnë deklarimin e stafit këtë herë për herë të parë në mënyrë elektronike, do me thonë i akreditimi. Përveç Universitetit të Prishtinës që ka pas disa probleme teknike, institucionet tjera në asnjë rrethon nuk kanë shprehë shqetësim për mënyrën e deklarimit dhe nuk kem asnjë rast të vet. Do të thotë se kanë respektuar këto kërkesa dhe fatet kanë respektuar deri këtu dhe në ndërkohë këta kanë pas programe të akredituara, të cilat ne jemi të obliguar me pa numrin e bardhësve dhe profilet e tyre. Në rastet kur nuk ka ndryshim me vendimin bazë, atëherë mund të ketë qenë ndonjë gabim teknik nga stafi teknik, i cili punon ose stafi civil në kodër të agjencisë dhe bordi merr vendimin bazë të tabelat që i prezantohet. Njëkohësisht, programet e tërheqëne, do thotë kanë edhe 2 shkallëshmëri. Do thotë, kur them 2 shkallëshmëri, do thotë nuk janë vendime përfundimtare, vetëm pas procesit të ankimimit dhe vendimit përfundimtar të komisionit, përkatësisht të grupës që është formuar së fundi për shqyrtimin e ankesave, atëherë mund të konkludohet se një program është plotësisht i tërhequr ose i revokuar nga Agjencia e Akreditimit. Mënyra e reagimit të rektorëve ka qenë të kalimi kompetencës së konferencës së rektorëve. Në bazë të udhëzimit administrativ 11/2016 në 5.1 është të qartë se cilat janë kompetencat e rektorëve dhe në mënyrë decisive është të shprehur se ata nuk mundin me u ndërhyjë në përgjegjësitë e agjencionit. Të thotë, kjo ka qenë një kronologji pak a shumë e këtyre vendimorës, me përfundimin e procesit të deklarimit të stafit, me procesin e dorëzimit të tabelave për bardhë të programeve qoftë akredituar, qoftë programeve që janë futur në reakreditim ose programeve të reja, do thotë Këshilli Shtetëror i Cilësisë është futur në mënyrë detale shiqimin e gjitha këtyre bardhëve. Në disa raste, tërheqja e këtyre, sidomos në rasti i Prishtinës, kemi raste ku stafi i universitetit nuk ka bërë fare deklarim dhe në bazë të nenit të 10 është detyruar se secili staf me kryer deklarimin për çdo vit. Nëse ai nuk e kryen deklarimin që i jepet për obligim ligjor, atëherë ne nuk mundem të shtim si vlerësim. Na e njohemi personalisht. E dimë që është staf, mirë po dokumentat mungojnë dhe ne nuk na veprojmë vetëm bazë të dokumentacionit që neve na ofrohet. Ka pas raste ku disa njësi akademike, jo në Prishtinë, sepse janë më të pakta, mirë po kanë pas dëshirën me rrit gamën e programeve. Dhe njëkohësisht kanë bardhësit e vetë që kanë pas në programet të akredituara dhe kanë vendosur në bardhës për programet të reja. Njëkohësisht ata kanë rrezikuar të 2 programet. Do thotë, në njëjtën kohë kanë rrezikuar sepse kanë pru staf jo të profilit adekuat dhe e kanë bardhë në programin e ri. A konstruohet shkelje ky veprim? Çdo, domethënë, rektori e përmendin sepse na veprojmë, domethënë, revokimi bëhet në bazë të nenit 21 për tërheqjen e akreditimit dhe ne kemi pikën 2. Çdo shkelje
të thotë që ndodh me rastin e ndryshimit të gjendjes faktike në cilën e ka marrë akreditimin, mund të konsiderohet si shkelje. Dhe ne duhet të veprojmë gjithmonë në bazë të udhëzimit edhe të ligjit për arsimin e lartë. Po, pastaj do të kalim të profa. Okej, vetëm një minutë kisha lutur. Këtu kam ndoshta mundeni me drejtu dhe kamerën neni 21 që ashtu prof Rago. AKA, do të thonë Agjencia Kosovare Akreditim, të rezervon të drejtën të monitoroj dhe të kontrolloj cilësinë e institucioneve të akredituar në çfarëdo kohë me paralajmërim. A keni bën ndonjë kontroll, a keni bën ndonjë lajmërim? Po, njoftimi ka qenë, zoti direktor. Është kontroll, dëgjoj njoftimi është tjetër. Po kontrolla është njoftimi për kontroll. Po kontrolla është më lista. Domethënë listat ju i keni aprovuar, domethënë njësitë akademike kanë aprovuar listën e barzëve të programeve. Na ju kemi propozuar, na ju kemi dhënë gjitha shënimet të shoqja. Ju keni pas me mia njerëz, a keni mujt më shiqu ju CV-n aty në që më konstatu për dikan që nuk është i profilit, a i sigurt se janë profilit? Për një pjesë bukur të madhe, domethënë jena shumë sigurt se nuk janë të profileve përkatëse. Për një pjesë shumë të madhe, mund të gjetë raste konkrete. Absolutisht. Të rasti i dytë. AK. Pika 2. Mund të rishqyrtoj akreditimin e dhënë. Sakt. Në çfarëdo kohë apo me pas të drejtë të tërheq vendimin e saj për akreditim, nëse kushtet e dhëna në rastin e akreditimit janë shkelur. Ku janë shkel kushtet e dhëna? Ai këtu në ndonjë rast. Ti që nuk po jam të fol. Me ndryshimin e barzëve. Cila për shembull? Po, tash nuk e kam për gjitha tabelat, sepse është paralajmëruar se të vjen një përfaqësues tjetër apo një përgatit për një përfaqësues tjetër, dhe ju keni bën ndryshim të prezantimit juaj, kështu që unë përgatit. Nëse dëshiron, mund ta kam një universitet tjetër. Domethënë akreditimi mund të tërhiqet po ashtu në rastet kur është përcaktuar se aplikuesi ka dorëzuar informata dhe dokumentacione të rreme të cilat kanë ndikuar në dhënien e akreditimit. A ka ndonjë rast që ka shënime të rrejshme për të gjithë bardhësit e programit të ndikuar të Universitetit të Sakt. Kjo do të jetë faza e dytë ku ne do të veprojmë. 4. Akreditimi mund të tërhiqet nga KSHC-ja nëse raporti monitorimit, do duhet të bëni raport, dikush më monitorua ato. Nëse raporti monitorimit nga vlerësuesit ndërkombëtar konstaton se rekomandimet e vlerësuesve të jashtëm nuk janë implementuar sipas afateve kohore të përcaktuara në raportin e vlerësimit, apo gjendja faktike në institucione është dëmtuar në aspektin cilësisë. Tu ndonjë rast, isha lut prof. Sakt. Po ne nuk kena pas nevojë marrë deri te pika 3 dhe 4 kur shumica e institucioneve të arsimit të lartë kanë shkel pikën 2. Ashtu siç e potencova. Nëse më lejohet për një pikë shumë të shkurt, domethënë është e keqe sepse nuk është profesor Bajrami siç u lajmërua më herët, dhe ai në një program, tash nuk do të përmend emrin se nuk është prezant. Po mirë, unë tash ju keni rrugë për përfaqësuesin e rektorëve në momentin e fundit, dhe unë jam përgatit për një tjetër, do të tash. Po mirë, dhe sakt, për arsye se kjo ka qenë. Dhe ne përfaqësues, domethënë, në një program, të 3 barzit i kanë ndryshuar dhe i ka pru 4 barzë të tjerë. Për cilëve 2 nuk janë, një ka qenë mediatike për një djallë të një ishtë deputetët, dhe kanë ndryshu. A ka pas ndonjë të keqe ju me ftu profesorin, ose me naftu neve, me bisedu me neve, me thonë, shqo kjo kandidat është ndru, nuk i ka profili, unë kam edhe profesor që i kam të lirë, që i kam mujtë me i zavëncu, po absolutisht kanë punu bardhëzi. Qka e ka marrë mendja këshilë se të cilësis? E ka ndalë, qka e ka marrë mendja se plëcër në kushtë, gjë që vëton drejten është shumë shtirë për fushat, në tash ka me donë shembuj sa dush në fusha ku keni dikun keni gabu, e dikun s'keni shiqu fare. Shqani, prof, i keni ba një dëm shumë të madhë, arsimit lartë, i keni ba një dëm shumë të madhë, agjencionit, i keni ba dëm këthimit në organe për cilave jemi prej ashtu fatkesisht prej e qarit, edhe ashtu nivelli për nenka me këto vëprime. Ndoshta ideja ju ka qenë mirë, po me vendimet që i keni marrë, beso mund të lexohet gjitha. Jo, vendimet janë kohë shumë në konform të legislacionit dhe veprimet tona. Do të shkojnë vazhdimisht në përputhje me legislacionin, asgjë më shumë as më pak. Njoftimi është dërguar, ju tregova në qershor, do thotë se me vendosjen. Opinioni çfarë njoftimi është dërguar? Dhe më thonë, jo, për mu ka qenë, une nuk e kësha bo as këtë njoftim, si kur tisha për arsye, sepse ekzistojnë normativat ligjore. Dhe normativat ligjore... Pse jonë pa trupa? Ta trupa janë për mi ndihmu institucionet, jo mi dënu, pasi ka bëti kënë zuna dhe për dënaj. Që shto keni vepru? Jo, këtu kanë qenë, do më thonë, veprimet cilat kanë qenë minimaliste.
Kur thojnë veprimet minimaliste, 24 programe mi ke hjek janë minimaliste, po nuk janë hjek 24 programe, nuk janë pranuar disa dhe disa janë tërhiqur. Do ka një dallim të madh mes programeve që nuk janë pranuar. Unë i thash më mirë se ti, do të thash vetë. Unë të thash vetë. Ti po pezullohet, po s'ka të pezullohet. Jo, s'ka. Është tërheq akreditim. Ato i di shumë mirë. Unë veç mos me të kursyin fjalë. Do të vazhdojmë sërish me debat sepse është frytëdhënës edhe kur është interaktiv debati, japim fjalën edhe profesorit zëvendës ministrit si shihni gjithë këtë reagim edhe këtë situatë të krijuar tash në universitetet publike. Po, universitetet publike natyrisht është në të drejtën e tyre të bëjnë analizën e qëndrimeve të cilat agjencia e pavarur e ka marrë vendimet e tilla dhe i ka informuar këto universitete publike. Është në të drejtën e tyre të bëjnë analizën e çdo programi veç për mendimin tim, që nëpërmes analizës së tillë de facto që duhet të bëjnë, të paraqesin edhe kërkesë për rishqyrtim ose ankesë për rishqyrtim të bëjnë ankimim, në mënyrë që agjencia tillë të ketë mundësi për të rishqyrtuar dokumentacionin tërësitë të gjitha këtyre programeve dhe pastaj me ankesë, në ankimimin, në nivelin e dytë, ka mundësi në qoftë se janë shkeljet e tilla, të nivelit e tillë, që atë mendohet se janë shkelje, atëherë natyrisht ka mundësi që të anuloj ato dhe përsëri të akreditoj sipas ligjet të cilën është në fuqi. Natyrisht ne kemi harruar një sistem tjetër të kësaj natyre, zoti rektor dhe profesor i nderuar, faktin se nëse administrata ose rrugët administrative nuk janë të mjaftueshme ose nuk i zgjidhin problemet, çdo kund në botë shkohet në gjykatë. Pra edhe ju, edhe çdo universitet tjetër publik i Kosovës dhe kolegj natyrisht ka mundësi që në këtë mënyrë të drejtohet, se ne ndëgjova fakte të tilla, janë fakte të cilat mund bëjmë me dyshu. Në një tjetër në fakte që kjo agjenci është e pavarur në analizën e tyre dhe ne si ministri nuk kemi mundësi të intervenojmë, sepse nuk del nga ministria, po del nga Kuvendi i Kosovës, agjencia e tillë, dhe natyrisht i përgjigjet drejt për së drejti Kuvendit të Kosovës, në kuptimin e tillë legjislative kom fjalën, dhe natyrisht është gjykata instanca e fundit për mendimin tim, dhe këto krijojnë procedura shumë të shpejta që kryen, domethënë para se të vijë shtatori, ku do të bëj regjistrimi tjetër, unë kisha pas më thonë edhe para qershorit, ka mundësi që të merret qëndrimi jo vetëm në organet administrative të nivelit të dytë, por të shkohet në gjykatë dhe të merret vendimi përfundimtar, ku natyrisht ka mundësi me anuluar në tërësi vendimet e tilla gjykata dhe me nxjerrë një vendim tjetër me bë akreditimin e çdo programi të cilin kjo apo riakreditimin dhe me shiqumet vërtet ku mbol shqimet, ku a bë me qëllim, si më merr shumë keq një fjali e juaj që the dikuj 90 dikuj një herë, kjo shumë e rëndë. Unë nuk po futem në atje fariq, por shumë e rëndë dhe natyrisht këtë drejtim besoj unë kjo duhet të analizohet me kompetencë, të shiqohet se në qoftë se qëndrojnë të dhënat të cilat në letrën juve që keni drejtuar 3 institucione më të larta shtetërore, ku thuhet që ka është përzirje në punë të mbrëmshme të institucione publike, tjera, rani keni numëruar faktet, i keni numëruar rastet, po nuk është dhënë fakte të natyrës së tillë për të bindur unë për vete, si zëvendës ministër, se me të vërtetë janë faktet e tilla, e kam vështirë të japim mendime konkrete për çfarë do lloj pike këtu ose çfarë do lloj kërkese këtu, të cilën e keni shtruar ju si rektor të universiteteve publike nga konferenca juaj këtu kundruar këtyre 3 institucione më të larta, presidentit, kryetarit të Kuvendit dhe zotit kryeminist Ramush Haradinaj. Pra ne dëshiroj që të shfrytëzohen mekanizmat juridik, dëshiroj që të shfrytëzohet procedura juridike, ligjore, e cila ekziston në Kosovë. Dëshiroj që çdo universitet të të analizoj programet ku është refuzuar ose ju ka hek akreditimi, në mënyrë që me fakte konkrete të drejtohet organeve kompetente të nivelit të dytë, nëpërmes nivelit të parë, shkallës së parë, për me bë analizën në njërë të fakteve të tilla dhe natyrisht janë të obliguar në kohë se caktuar ligjore të japin përgjigje dhe në fund të shkohet në gjykatë. Këto është një çështje pa shku në greva. Kjo është një procedurë që zhvillon çdo kush në botë, zoti profesor, zoti rektor. Kështu është edhe në Gjermani, besoni. Shumë mirë po thu, po ju dini sa zgjasin në proceset gjyqësore. Rastet e tilla të shkojnë shumë shpejt, je i sigurt. Po të jetë privat i kompenzohet. Na jemi sistem publik. Rastet e tilla të shkojnë shumë shpejt. Për arsye se një për punë, për marrëdhënie pune po kryhet më në 3 muaj ditëve. Sepse nuk janë më gjykatat që rastin e tillë të akreditimit, ku e psojnë
me 100 apo më mirë student, ka një falluksit e tillë dhe të çon në mënyrë të pandërprerë, pa përfundim të vendimit e tillë. Nuk mendoj këtë. Unë mendoj që nuk ka pas nevojë marrë te kjo fare dhe na jemi të gjithë për ndryshime, për avancim të sistemi të arsimit të lartë dhe Universiteti i Prishtinës ka kontribuar në atë aspekt më shumë të dijen dhe progresin që ka bërë, që falenderoj edhe profën se është pjesë e këtij progresi që kemi mbrit të jemi në vendin 1475, që i bjen 12% që në 12.000 universitete më të mira që vërtet flet për një sukses shumë të madh. Këtu çka është dashur Këshilli Shtetëror i Cilësisë, është dashur të bashkëpunojmë me ne, të komunikojmë me ne. Është pënalën atë fjala e profesorit Dugagjin që tha e akreditimi. Sigurisht jam thellë i bindur, nëse edhe kjo është dashur të regjistru, ka pas problem. Edhe i kanë tregu shokët e tij kolegët, kanë pas problem. Po i kanë pas kopjet fizike. Kanë mujt me shqyrtu ato, kanë mujt me vazhduat afat. Po jo në qofë se na kemi disa profesor, në qofë se nuk je regjistru, gjë që ka pas problem, do shta ka pas edhe neglijent të ndonjë, nuk po thamë. Sigurisht, nuk po du për pranaj, se edhe unë jam du t'jem vetë kritikë se na jem të interesuar për me dalë për kësaj situate. Edhe po t'ish zgjat, ose eventualisht qofë se ka pas ndonjë pakjartësi, lidhur me ndonjë kandidat, të ftohet rektori apo i kemi zyren për zhvillim akademik, profa din që janë vërtet profesionista, kanë punu me 15 vjetë në ato fusha, i njojnë ato fusha shumë mirë, dhe mi konsultu. Na kemi edhe profesor që janë të lirë, kishë mujtë mi vendosa aty, ose mi lviz, ajde nas kemi mendu për një profesor që është njënës fushë, ato janë fusha interdisciplinare. Si për shembull ishë për jatë një rast konkret. Ju si universitet dhe akreditimi është dashur të analizoni. Ose të rreq akreditimet, ose janë refuzu për një kategori që se ekziston, doktor i edukimit fillor, që se ekziston. Pastaj edukimi përfshin, jo veç edukim nuk ekziston si shpreh, po është historia, gjeografia, është matematika, është shkenca natyrore, është kudiun, edukim fizik, janë shumë fusha. Pra, ka mungu një bashkëpunim, mungon një vullnet, se na jemi të vëdishëm se të gjithë kemi një qëllim. Me dalë për kësë situatë që ofrojmë studentëve studim më cilësore, më shumë të Universiteti i Prishtinës ka ndihmuar cilësi. Po para opinionit, na Dugagjin e din, 70% e njerëz prej konkurseve nuk i kemi leju mu avancu profesor. Për shkak të rritjes së cilësisë. Ajo zoti rektor që më ka shqetësu nga ana e rektorëve, përgjithësi rektorët të Universitetit Publik është fakti se mbrënën një ditë të caktuar mur vendimi nga ana e agjencisë që u informuan për 25 programa, sa ishin? 20. Dhe me njëherë nuk është shfrytzu ana juridike e ankimimit për të artë ajo, po me njëherë u bo një lloj, si të themi, veprimi tillë, ose bëni kështu, ose du t'jap një dorëheqje. Kjo ishte ona e keqe e këqeshtë si tillë. Ne kemi vendime, na i kemi nxjerr veç çka kanë shkru, profilet e çka e mungon. Patër du t'i prit një vendime. Javën e dytë që saktësisht i bën diku dita 9 ose 10 që ke marrë atë njoftim. Edhe s'kemi vendime që përpara këto vendime janë marrë brenda 2-3 ditëve. E tash diçka që çuditshme të ndodh nga agjencia mund ta informon këtu, unë nuk kam informatat natyrës tillë, po besoj se vendimet i keni. Se nuk janë të marrë vendimet, a mundem me ditën dhe opinioni. Vendimet do të vinë për shkak se do të jetë numër i madh i vendimeve, janë 400 vendime dhe agjencioni ka staf të shkurtuar. Janë vetëm një person që punon në përgatitjen e vendimit dhe ajo është lirisht, është problematike me i përgatit gjitha në një kohë. Vendimet do të vinë edhe prej atij momenti kur pranohen vendimet nga institucionet, jo vetëm nga UPI, por nga gjitha institucionet, rrjedh afati kohor për procedurën e ankimimit. Në udhëzim shkruan prej momentit që na keni njoftuar. Me realizoj udhëzimin Jo, prej momentit kur e pranon. Prej momentit kur e ke marrë njoftimin. Njoftimi është marrë me të premten ata Zoti rektor. Njoftimi, domethënë, vendimi merret në momentin e udhëzimit administrativ. Po mirë, është edhe një ligj i procedurës së përgjithshme. Jo, ligji i procedurës së përgjithshme administrative që përcakton këtë moment. Nuk është njoftimi pa ta vënë vendimin.
për arsye se pala që e merr vendimin në qoftë se vetëm me njoftim. Na dhënë njoftimin për na çuar vendimin na kishim pritur pas keqë. Vetëm me njoftim ju nuk din, pala nuk din për çka më bën kimimin. Nga çkapit më ankimue. Ma vetë ja bën ndryshimin era është dhënë njoftimi, ma vonë është dhënë mundësia ankimimit. Ka shumë paragosi, kisha lut opinioni është shumë me rëndësi me ditë. Këtë procese kanë përcjell shumë paragosi. Zoti rektor është unë nuk moj me mohu, sepse ne jemi qenë njerëzore dhe mund të shohen gabime, por jo gabime të qëllimshme. Ju e dini se bordi ka 9 anëtar dhe mjaftojnë që 5 vetë me morë vendimin. Kështu që do të thotë shumë herë mundet me ndodhë që një shumicë thjesht me dominue ose me morë vendim, do përfshin edhe votën ndërkombëtare. Asnjë vendim nuk mundet me morë pa përfshin edhe votën e anëtarëve ndërkombëtar. Sa i përket njoftimit, do më thotë për njoftimi ka qenë ura e bashkëpunimit dhe ju keni pasur vetëm tabelat e institucionit përkatës, vetëm tabelat e Universitetit të Prishtinës. Dhe kjo ka qenë një mundësi për më dhonë sepse na pju dërgojmë njoftimet, se këto kanë mendohet, ju keni me reagu edhe me hap rrugën e bashkëpunimit. Dhe kjo ka ndodhur të premte, siç e thatë ju, do thotë të premten, dhe reagimi i rektorëve, konferencës së rektorëve ka ndodhur të honën. Do thotë ka ndodhur të honën. Do thotë dhe reagimi ju ka qenë, do thotë ka qenë, do më thonë rrugtim që ju e keni morë dhe ju keni mujtë me kërku sharime shtesë dhe një konsisht, sepse këtu të kuptue, në aspektin e punëdhënësit për profesor unë ju raportoj juve. Dhe ti nesër mund të jepuni ora 5 mëngjesit, në keni detyrën duhet me të orë sepse e kam të shkruar në detyrat ose në kontratën time. Dhe në këtë rast, Agjencia e Akreditimit nuk i konsulton. Agjencia e Akreditimit bashkëpunon me secilin institucion. Dhe secilin institucion ban kërkesa për takime, për qëllimet edhe për propozimet që i ka. Dhe thotë, dhe në këtë rast, të gjitha institucionet private janë pritje për takim. Kanë bën listë për më taku me Këshillin Shtetëror të Cilësisë. Dhe thotë me sharu problemet sepse ata i kanë njëjtat probleme. Kanë mos më shumë se ju. Kur thon mos më shumë se jo, është e tjetër. Për arsye sepse është mos në krahasot kisha lutur. Jo, po kanë probleme sepse kanë interes. Ne kemi na traditën që kemi, na pozitën që kemi, na. Unë nuk e mohova, dhe është numerikisht më shumë të jem damtuar me 24 programe, po ta kthejnë gjuhën tonë 13 janë tërheq, 19 janë refuzuar. Mirë, po. Janë e dinti që janë programe bazike, është sulmu Fakulteti edukimit, ku na jemi me kushtetut. Kërkosh nuk është sulmu. Zotë Zeka, është bo monitorim çdo program? Monitorimin jo prej procesit, kuptoni çështjen e monitorimit. Ne kemi raportet e akreditimit, domethënë të vlerësuesve të jashtëm, dhe në shumë programe, jo të UP-at, sepse nuk muj me thon për ato që të kom pa. Dhe thet, në një program të caktuar, vlerësues thonë kështu. Këtij programi mungon një ekspert për qumëtin, një ekspert për velat dhe një ekspert për drithrat, për teknologjinë e drithrat. Mirë, po për kushtet Kosovës është okej stafi. A kuptove, dhe i thet, na aprovojmë akreditim për këtë program. Kjo është në çmim për neve. Ne jenda në rrugë për rikthim në Agjencionin e Evropës për njohje të diplomave tona, në Inka dhe Kuar. Dhe thet, dhe qëllimi jonë, gjithë më rastishëm se cili program është më kthy ne edhe me pas statusin që kena pas më herët. Dhe thot dhe më njoh diplomat e studentëve tonë. Kjo mënyrë e ndërhyrjes e dëmton e lëndë proces. Mund me qenë e qëllimshme dhe pa qëllimshme. Sigur thonë që pa thëtë zoti rektor ndaj neve. Dhe thot, unë nuk moj me dite sepse çka kanë biseduar rektorët atje. Po mënyra e dhënies së ultimatumit dhe mënyra e shkruajtjes së letrës, sidomos edhe kësaj të dytës, nuk po them për të parën sepse ka qenë ndoshta edhe emocionale para, dhe e dyta edhe thot, kërkohet shkarkimi i ministrit, nuk është punë e jume. Domethënë kjo është kërkesë që kanë mes rektorëve dhe ministrit. Të shkarkimi i bordit dhe e treta është anulimi i vendimeve. Hipotetikisht, nëse shkarkohet bordi, që është kompetencë e kuvendit tash, kush do të më kthye ato vendime? Do të më pritet edhe 7 muaj për më kthye vendimet një bord i ri, sepse vetëm bordi mundet me dhënë tash urdhën me çut te komisioni i ankesave. Nëse bordi nuk e dërgon te komisioni i ankesave, i ka rropi shpand ose ka gjetë fakte që ju zoti rektor potencuar edhe mund të jenë shumë reale. Dhe atëherë bordi është jo ka dalë se këtu kemi bën gabim. Kena rënë lajthitje të dikujt dhe këtu vendimi jon tërhiqet dhe jetë vendimi i paraprak. Nëse ne jemi të bindën ato që kena vepruar, kalon te komisioni i ankesave. Nëse komisioni i ankesave e kthe përgjigjen pozitive, ne jemi të obliguar me kthy. Nëse prapë nuk vepron edhe komisioni i ankesave e jep njëjtin mendim, atëherë mund të më shku te gjykata apo atëherë është tepërvat që ta rektor. Po ne nuk do të lejojmë te shkumja e kësaj. Po ndihmu kërkesa e Universitetit të Prishtinës është veç me pas standarde të barabarta,
mund e gjuzeri jonë, ku ka të meta me i korrigju, dhe as ma pak, as ma shumë. Mirë, po këtu nuk janë shfrytzu, këto kriterë, nuk ka pas standardet e barabarta, nuk ka pas bashkëpunim, nuk ka pas paralajmërim, nuk ka pas monitorim, kanë mungu shumë gjana të cilat vërtet na kanë prunë këtë situatë që nuk është dashur në na prodhën, jam thellë bimë nëse mendon Këshilli Shtetëror i Cilësisë që do ta kthen agjencionin për akreditim të Kosovës të bëjë këso gabime, jeni shumë gabim. Se s'keni me arritë se distancën e fundit këtu jemi prek, këtu është sikur që keni marrë bardhëzi dhe na kemi bardhëzi ku e keni leju, ku i keni shkru profil. Po, tash kush e ka përgatitur atë formular nuk e di. Ku ka dashur mua kanë shkruar profilin, themi gazetar, edhe pse jam pse jam për shembull doktor i shkenca sociale. Te zënës ministri jo, doktor është përse ka shkruar profilin fare, dhe tash kur e kanë pa, këto janë kriju çdo lojna në shumë të këqija. E ka pa, po themi për marr fakultetin ekonomik. Kemi 3 programe të cilat janë refuzuar marketing, njëri në bachelor, tjetri në master, tjetri në doktorantur. Dhe besoni që janë njerëz më të mirë të marketingut. Pa marrë njën për të në cilin dush në Rëshiti, po më kujtohet si jemen. Ka magistru në marketing, ka doktoru në marketing, edhe ka kretë punimet marketing. Mirë pa ti i shkru në doktori ekonomisë. Qësh mund është ti me krasu? Ata mërmenja ti, qësa edin profe, edin gjithkur që për shembull, me hy, qësash në Rëshiti, nuk është i marketingut, jonë aty dhe ka tjetër, së më kujtojnë gjithë emrat. Jonë bo gabime që ku kanë dasht, nuk po thamë për ty, po jam thellë i bimë në aty ka vend edhe për hetime, qka kanë ndodhë mbrena. Ku kanë dasht e kanë shkru profilin, ku s'kanë dasht e kanë lënë vish doktori matematikës, ose doktori vish një fushë, a realisht aja fushë ka doktoranturën, ka titulli i doktoranturës është doktori i ekonomisë, mirë po profili ti ose fusha është marketing. Në qofë se konstatohen në rastet e tilla, të shkeljeve të tilla, edhe të nivelit të tillë, këtu atër nuk janë më në pyetje vetëm çështja e bashkëpunimit, po këtu kemi të bëjmë me veprat e cilat janë të ndaluara me ligj. Dhe përgjegjësia natyrisht përgjegjësia është shumë e rëndë, shkon edhe te përgjegjësia penale. Unë kërkoj që bën hetime për prokurorit, bën hetime për këto. Vënë time si ki dhe raste, hajde ta pjesë një unë vetëm desha të them zotë direktor, është mirë që ju, është mirë që Agjencia e Akreditimit dhe të gjitha universitetet, sikur se kanë bërë këtë renditin e kolegjeve private për të biseduar lidhur me çështje. Ata kanë bërë kërkesën, po. Ju keni përcaktuar kohën e kontaktit me ta. Është mirë që edhe çdo rektori juaj, komisioni grupit punues nga çdo universitet publik që është, marrën kontakt me ta. Me analizu këtë qeshtë, me marrë faktet e këtyne programeve të pëzulluara që shqurën, që është në rëndësia ty, njërë që me analizu njërë shkencore, me të vërtet, a ka bazë apo nuk ka bazë? Ka pas pengesën bashkë, po bashkë më interesën në Rëshiti, a është i marketingut atë sështë? Po, në mësëm ka për emna, sepse nuk më imi mojtë emna gjithë për menç. Jo, vetëm të adho përgjigjen të ekonomiko. Shkenca të ushimit, student. Shkenca të ushimit në teknologi. Po, të adho përgjigje. Po, e ti një profesor që është i veterinar medicinë veterinare. Mendoj që kjo një qeshtë e cilë ta duhet me kësatu takimin, midis dore u fakultet në universitetit dhe akreditimit e midis këtu këto detale, se son qeshtë të tujt. To e qeshtë shkëndësorë që du të ta analizojnë bashkarisht. Normal tash... Po, sepse nuk është problem se pastaj do të kalë dhe të këne qështje të profesori. Shumë e drejt, i kthena profesorit të ndërum ku më tha për ekonomi. Në Këshillin Shtetëror të Cilësisë janë 2 ekonomistë. Do të 2 anëtar, 1 ndërkombëtar edhe të vini vendor, që është edhe kryetar, janë të shkencave të ekonomisë. Dhe ata kanë mbuluar atë fushë. Për një problem. Këtë kryetarin, për një problem. Në Rëshiti, është i marketingut të sështë. Jo, unë e di një problem, sepse një prej stafit që nuk është deklaru, i përket çatyne, do më thonë një prej bashkë. Veç pyetët i kryetarin e Këshillit Shtetëror të Cilësisë, në Rëshiti, është i marketingut të sështë. Vendimet i pregaditet, vendimet do të vinë, këshilla juridike është fond, institucionet e kanë drejtën e pamohueshme, kushtetuese, ligjore, që më janë kimue. Çdo kohë ku ka hapësinë për mirësimi, unë falas tash këtë rast vetën e parë, do luftoj që me qenë gardian i profesionalizmit. Ajo që e thati, shkencat e veterinës
përmbulojnë edhe shkencat e ushqimit. Të thëtvarët sepse cilën pjesë të tjerë që bulojnë, sa edhe të të mirë fetin, Po, jo. të tjera që për shembull gazetaria, që është për shembull ndonjë fushë, themi ka doktoru në letërsi, po njeri është tër jetën, po marrë konkretisht, po flasëm një njeri konkret. A kalojnë? Jo, është shumë e vërtet, ta një shtetë. Është interesant se këto janë çështje të cilat ju takojnë juve. Me diskutu. Me diskutu kontakte. Këtu jemi para kamerave dhe natyrisht janë disa çështje tjera. Nëse çështje të tilla tek konkrete. Është mirë që me të vërtetë me caktu takime të veçanta, përbashkëta, ju me këta, përgatitur ju dhe këta, kemi diskutu, që nuk mendoj se duhet me pas dikush nga këta, që ka interes një program me hudhë poshtë. Është alogjike kjo, sepse pasojat të ndryshme, kryesisht të studentët. Me gjithë pasojat, Universiteti i Prishtinës prapë se prapë është larg për universiteteve tjera, si për nga cilësia, si për nga numri programeve. Profesor Kelmendi, sepse në këto letër thotë që konferenca e rektorëve ka ndërprer gjitha komunikimet me Ministrin e Arsimit dhe njëkohësisht kërkohet shkarkimi më njershëm i Ministrit të Arsimit. Këtu janë paraqitur 3 kërkesa nga ana e konferencës së rektorëve. Shkarkimi më njershëm i Ministrit të Arsimit, shkarkimi më njershëm antar të Këshillit Shtetëror të Cilësisë dhe shfuqizimi të gjitha vendimeve të cilat i kanë marrë domethënë takritimit që ka marrë lidhur me shfuqizimin e këtyre vendimeve të tilla. Këto janë 3 kërkesa. Natyrisht është drejt demokratike me kërkuar. I takon universiteteve publike, kanë të drejtë me kërku shkarkimin, kanë të drejtë me kërku shkarkimin e Këshillit Shtetëror të Cilësisë, kanë të drejtë natyrisht me kërku edhe revokimin ose të shfuqizimin e vendimeve të Agjencisë së Akreditimit, por nuk janë çështje të cilat kaq thjesht mund të merren, sepse nga letra ka fakta, ka arsye. Po kjo është arsye, këtu po do më dal. Nga letrat të cilat ekziston, nuk shifën faktet mbi të cilat ne duhet të mbështesim kërkesën e tillë të konferencës së rektorëve, ku duhet kërkojmë shkarkimin e ministrit. Unë e di se kemi probleme të mëdha në arsimin fillor, kemi vështirësi të mëdha në arsimin e mesëm, kemi jashtëzakonisht vështirësi në arsimin e lartë. Mi po në kam kërkuar dhe kërkoj një bashkëpunim të mirëfillt me të gjitha universitetet publike dhe kolegjet private në drejtim të krijimit të një gjenjeje ku arsimi ynë dhe nivelet e larta shkollore me të vërtet do të jenë të pranueshme çdo ku në botë. Kjo do të më qenë detyra jonë. Edhe unë pres nga universitetet publike, me qenë në këtë drejtim analitike, me dhonë mendime, me dhonë këshilla, me dhonë sugjerime, ministrisë dhe krejt shoqërisë sonë përgjithësi, se si duhet jetë jo universiteti vetëm përgjithësi, po edhe arsimi mesëm, çka duhet përmirësojmë në arsimin fillor, sepse ju jeni që them ajka kësaj shoqërie. Në të gjithë kemi dalë nga ky universitet publik. Prandaj unë pres nga ana e juaj, pres me të vërtetë se keni kuadra të mjaftueshëm, pres nga ana e juaj me dhënë mendime për arsimin e lartë, me dhënë mendime për arsimin e mesëm, me analizuar arsimet e kudo në botë, sepse jemi me të vërtetë shumë keq në këtë drejtim. Dhe lutem me të vërtetë që të punojmë. Përndryshe kërkesat janë legjitime të cilat i bëni, dhe keni bërë nga konferenca. Unë nuk mund të jap mendime, a janë të drejta kërkesat, apo janë të jo të drejta kërkesat e tilla, po duhet të them se këto janë çështje, këto 3 çështje, të cilat janë të trijat janë të përcaktuara nga ligji, dhe është të çështje morale e personave, sepse a do të jap dorëheqje dikush apo do të jap dorëheqje dikush, është çështje morale e zotërisë këtu që kemi, a jap dorëheqje nga agjencia apo jo drejtë nga agjencia, përndryshe ministria nuk ka mundësi me shkarku këta. Nuk ka mundësi ministria fare hiç me i shfuqizu vendimet, sepse është një strukturë tjetër e ankimimit ku duhet të shkojë deri te çështja e tillë, te niveli i dytë, në procedurën administrative dhe kemi pastaj procedurën kontestimore gjyqësore në gjykata ku ne jemi bindur se në raste të tilla gjykata do të veprojnë brenda një muji. Nuk ma merr mendje se do të shkojnë në pafundësi. Dërsa çështja e ministrit, unë mund të kërkoj edhe shkarkimin e kryeministrit, Tamosh Haradinit, se po thotë jemi për taksën 100%. Njerëzit po thonë duhet ne hekim. Unë kom pritur nga universiteti juaj, publik zoti rektor. Me të vërtetë një analizë të thellë të natyrës së tillë të raporteve me Serbi. Kom pritur nga të gjitha universitetet publike. Kom pritur nga Akademia e Shkencave. Ne jemi në një problem në një çështje shumë të rëndë. Territori i ynë është në diskutime sipër nga faktorë të ndryshëm. Dhe ne do të bëjmë greva, e lëm anët juridike të zhvillimeve të cilat janë, e lëm ankimimin që është me ligje përcaktuar, e lëm mundësinë që shkojmë në gjyq dhe qesim ultimatume. Ne jemi të rritur të gjithë.
Jemi të rritur dhe duhet t'ja njohim, duhet të dim këtë situatë, mendoj unë. Nuk po them se s'keni të drejtë ju. Tash herë, është e drejtë elementare paraqitja kërkesave. Por natyrisht është edhe disa përgjegjësi të cilat i ke marrë ti para shoqërisë sonë lidhur me kërkesat e tilla. Duhet çdo njeri të ketë përgjegjësi për detyrën që ka. Dashur jam më pakti i kënaqur me punën e Ministrisë së Arsimit, të Shkencës dhe Teknologjisë. Më pakti jam i kënaqur sepse jam aty. Por nuk është momenti dhe koha. Jemi në momentin dhe kohën ku duhet të ndihmojmë me të vërtetë në daljen e dritë shumë çështjeve të cilat ne mendojmë. Dhe duhet punojmë bashkërisht këto drejtime. Ne mund të ankohemi se bashkëpunimi ynë është shumë në nivelin zero ose i keq. Duhet bashkëpunojmë më mirë. Ne duhet bashkëpunojmë më mirë në fushët e organizimit të gjitha niveleve të arsimit tonë. Qoftë edhe në ministri ka mundësi me ndihmue universitetet publike. Unë kështu mendoj. Mendoj dulim pak për temën zonës ministër gjitha ato. Jo, kërkesa ke me vonë të heqja. Po. Pra ne unë e dhash mendimet e mia. Kërkesat veç shumë shkurt. Sa ato që ka po i cekni ju, na ato dhe jemi të vepru sepse Universiteti i Prishtinës, unë gjithmonë e kam thënë, e ka lind këtë Kosovë, duhet ta rrez, duhet ta zhvilloj, ata jemi të bë dhe me të drejtën rezultatet tregojnë se që falenderoj po tham studentëve, stafit akademik, jo akademik, partnerëve tanë strategjik që kemi bashkëpunu, partnerëve vendor të jashtëm, gjithë kanë ndihmu që Zotë rektor, ta bëj një pyetje. Fjala kompromis nga një person shumë i lartë i shtetit tonë. Dhe do t'i bëjmë të gjitha kompromiset e mundshme për t'i hapur perspektivin e diskutimit dhe të arritjes së marrëveshjes përfundimtare me shtetin serb. Ku janë intelektualet tonë të Universitetit Publik? Po, që është në temë tjetër, nëse mund të kalojmë edhe aty ndëgjë. Mund të kalojmë edhe aty sigurisht. Temat e përbashkëta që lidhen një në tjetër. Sigurisht në mënyrë individuale jem të dhënë kontribut. Unë po flas kontribut në ju në kuptimin institucional. Institucional, na jemi apolitik, na jemi institucion akademik që vërtet jemi të ndërtu mbi bazën e vlerave të arsimit lartë. Njëra ndërtotar që mos e marrë shumë ko është edhe përgjegjësia publike. Domethënë kemi përgjegjësi ndaj rinisë, ndaj popullit, ndaj gjithave. Po, sigurisht keni thirrë grevë ministër non për çdo tri kërkesa. Veç për nuk e më letar që jetëm shëtit. Ndëgja, ato tri kërkesa, Këshilli Shtetëror i Cilësisë e thashtë nuk ka nevoj ma tepër dhe dëgjuesit e kanë përcjell. Te ministri, shqyqani, ky ministr ka dështu të ndërtoj urat komunikimit me universitete publike. Edhe ato nuk ka shpresë që do të ndërtohen. A ka qenë gjaj shumë herët ky raport i komunikimit mes? Këtë nivel, kaq mund të them afër zeros nuk ka qenë. Unë e falenderoj zonës ministri që na ka vizituar. Kam pas tash sigurisht disa takime, po kanë qenë takime pune, pas njerë nuk kem pas në një takim dhe një vizit nga ana ministrit, mu marrë me hallet tona, mu marrë me akreditimin, mu marrë me çështje tjera. Kanë qenë disa vizita që prapë sigurisht kanë mu marrë me këto, thonë jo jemi taku, është vërtet që jemi taku, po nuk është e takim ka ardhur zonës ministri, kem biseduar, kam spjegu programin e shkem të punu deri në detale. Unë s'kam pas shans deri tash ministrit aktual më ia spjegu çka jem të bëj, çka kemi arrit. Rektor, shka po më intereson, pastaj do të vazhdoj pse ndodhi gjithë ky zhvillim të njëjtën kohë, greva në shëndetësi, greva të nivelit tjetër, pastaj. Fatkeqësisht kjo ka pas koincidencë, ne nuk e kemi ditë kur ka mbajt kjo mbledhja e Këshillit Shtetëror të Cilësisë, dhe natyrisht edhe ju po të kishit qenë rektor në vendin tim, kishim mbajt njëjtin qendrim me të njëjtat fakte, se unë kam edhe përgjegjësi ndaj institucionit që i pri, që më mbrojt, eventualisht ku ka unë edhe tash po tham publikisht na jemi të interesuar që të gjejmë zgjidhje, dalim prej kësaj situate. Problemi këtu pikërisht vlerësohen realisht të gjitha programet, pa marrë parasysh universitetet, pa marrë parasysh kolegjet universitare. Unë duhet besoj dhe po besoj plotësisht në fjalën të cilën po jepni ju si rektor i Universitetit Publik të Prishtinës. Natyrisht. Po besoj plotësisht. Se për një moment po dal nonën juaj në tërësi dhe po them këtë ta gabim. Agjencia. Mirë po, nuk është logjike dhe është pabërgjithësi shoqërore, intelektuale dhe njerëzore dhe shtetërore, që pa i shfrytzuar mekanizmat juridik
Me dhonë në ultimatum ose kështu, ose ne dalim grevë nesër. Nuk kemi në një situatë e tillë feminore kur duhet ne t'japim ultimatum thomi ose heki që kemi të shfuqizimin e vendime për tërheqje dhe refuzim të akredimit për të gjitha programet që kanë qenë data 29 greve përgjithshme. Pse më smi përdor të gjitha mekanizmat që kemi juridik? Kemi edhe sot e kësaj dite nuk kemi vendime, vrone po tham. Jemi injoruar. Dhe me kërku vendime. Në instancën e fundit në këtë Kosovë tonë që po jetojmë gjithë. Po që se kishim bërë veç një mail apo diçka, a do të kishte më ngrit kjo çështje? Absolutisht jo, përgjigjen për ta japune. Me gjithë këto probleme. Prandaj unë jam veç një antar, bile nuk jam as kryetari konferencës rektorëve. Unë i kam për krah, pa marrë parasysh se po të kish varë prej me unë për një qasje tjetër, po me gjithë unë jam pjesë ati. Aktualisht jemi duke biseduar me ju. Universitetet e reja ju ndamtu shumë, është ndoshta me vetdia pa vetdia, s'mund ta them. Po edhe Universiteti i Prishtinës ashtu dëmtu pa drejtësisht. Se prapë them, nëse kanë drejt, në ato do t'i pranojmë, do t'i korrigjojmë. Veç ka qenë problemi i bashkëpunimit, edhe me na dhonë kohë, edhe më vepru sipas po prandaj po them, mundësitë e bashkëpunimit ekzistojnë, mundësitë e heqjes së pengesave ekzistojnë. Janë mundësitë që duhet ju me bashkëpunu me këta, çdo universitet publik dhe kolegj, edhe këta me ju së bashku. Dhe pastaj mi hek pengesat cilat ekzistojnë. Dhe në qoftë se këta si hek shkonin në shkollën e dytë të ankimimit. Për arsye se pak më të potencuar se në këtë veprim dëmtohen student. Kjo nuk qëndron, për arsye se asnjë student aktual nuk dëmtohet me vendime të mokat. Gjitha programet që janë aktualisht të regjistruar student vazhdojnë deri në diplomimin e tyre me kushte nuk i kalojnë 3+3 ose 2+2. 20% dikun 2000 studenta s'mujnë më regjistru vitin e ardhshëm. Jo. 2000 studenta. Studentat të vitin e ardhshëm regjistruar në programet që kanë cilësi dhe kanë. Ja. Ai do të regjistrojnë në fakultetet e edukimit, ç'është mund të regjistrojnë nëse këtë. Në fakultetet të edukimit ta regjistrohet kur institucioni plotson kushtet minimale dhe i përcakton. Kemi plotsuar. O prof, ku si kemi plotsuar? Unë po them, unë kam të ndihmu. Po vepron një të gjithë. Se s'kishim fare me radhë. Fakt po pësojnë studentët këtu. Nuk e pëson asnjë student, përkundrazi student do drejtohet në mënyrë të drejtë. Po e tha rektori sepse dëshiron të jetë shembull për fakultetin e edukimit. 70% s'kan mujtë të regjistrojnë vitin e ardhshëm në universitetet e reja. Gjithë studentët do të regjistrohen. Çka kimu kthytin pej, nëse ty s'regjistrojnë, s'kan më mujtë s'ka pas konkurs për studentët. Ja tham kot 1500 studentë dini. Gjithë nxënësit do të regjistruhen në programet që kanë validitet. Çdo program që ka validitet nuk mund të regjistrojë sepse do të rriqet akreditimi. Kjo ka qenë faza e parë, na do të kemi edhe fazën e dytë verifikimit të stafit, sepse është një numër i konsiderueshëm i stafit që ka marrëdhënie të dy fisht. Brenda institucioneve publike të arsimit lart. Punojnë në Kosovë edhe në Maqedoni. Full time, me punë të rregullt. Dhe kjo është përgjegjësia e menaxhmentit me ndërprej këtu, jo agjencionit. Agjencioni ata korrigjon se një X duke agjenzë ka për shembull është profesor i rregullt në. Sa vjen punon kryetari i Këshillit Shtetëror të Cilësisë? Kryetari i Këshillit Shtetëror, unë flas vetëm për veten e parë. Domethënë unë me sa e di unë punoj vetëm në Universitetin e Prishtinës dhe në Këshillin Shtetëror të Cilësisë. Dhe nuk kam asnjë kontroll tjetër me një universitet tjetër. Domethënë në mënyrë publike thamë edhe e mbroj. Kam pasur oferta, nuk e kam pranuar. S'ke punë përpara në asnjë universitet? Jo, kom punuar. Kolegj universitar? Jo, kolegj privat s'kom punuar asnjëherë. Në dy universitete publike? Dy universitete publike po, kom punuar i rregullt dhe i angazhuar me qëllim u kthyer tani në institucion tjetër i rregullt. Zoti Zeka po. Jo, do ta përfundoj. Do thotë, dhe këtu nuk dëmtohen student, domethënë nuk ka shqetësim për student, domethënë rektorët janë komponenta kryesore e institucionit dhe në shtetet e zhvilluara rektori nuk mundësin. Sepse është lider edhe është udhëheqës edhe menaxhon krejt universitetin. Përkundrazi, ai nuk ka kohë më marrë me mësimdhënie as në institucionin e vet. Kështu që kjo ndodh në Kosovë, faktikisht ndodh në Kosovë, për shkak se ligji e jep çet mundësi të veprimit. Do thotë nuk mund ta ndaloj. Nuk mbaj asnjë orë, nuk pa. Po nuk e di, unë nuk thash, domethënë, ajo është, domethënë se është e paguar, domethënë ju e keni rregullore, nuk ju ka rregullore. Jo, kam drejt ashtu. Po për shkak të angazhimit se kam asnjë. Nuk kam asnjë orë, do thotë nuk për arsye se ka angazhim me menaxhu njësin akademik, domethënë njësin universitare, domethënë këtë universitetin. E njëjta ndoshta nuk ndodh me rektor të tjerë dhe humbin shumë kohë. Dhe Jonja, për gjithë unë jam simpatizant i universiteteve regionale, sepse ju ka ofruar mundësia e shkollimit specializant. Dhe ideja kur janë themelu këto ka qenë që më ofrua shkollim secilit që dëshiron. Edhe lirimin nga paga ose taksat që kanë pas student, sidomos për vitin e parë, që ju ka dhënë me zero e ka bërë taksat, ka qenë një e mirë për shtresat të ndryshme sociale. Mirë, po kjo nuk na lejon neve me mbajt
universitete ose programet, sepse na nuk mbyllim as nuk qenë universitet, ku i ka qenë kuvendi dhe i vetmi institucion që mundet me mbyll është kuvendi jo Këshilli Shtetëror i Cilësisë, as Agencioni i Akreditimit, ajo nuk është shtetësim i kohët, dhe programet që nuk ofrojnë cilësi, më mirë mos me ofru cilësi sepse më mashtru nxënësit. Dhe shkolla një filozof thotë, shkolla vlen as së vlen mësuesi, jo së vlen objekti. Do thotë, kur ka mësuesa të mirë, të dalin kadra të mirë. Unë kam qenë nxënës, student, i këtyne profesorëve, edhe kolegëve të profesorit Marian, edhe rektorit në Pej, kam qenë student i tina dhe kam qenë kohën e podruma, kam rrjedh fati, unë kam kryer studimet jashtë vendit 2 nivelet të fundit dhe unë jam krenar për periudhën që më kalu edhe prapë që jam pjesë e arsimit të lartë. Mirë, po nuk jam i thar që me çdo kusht me akreditu program, sepse dikuj rrezikohet një normë ose një mbinorm. Kjo është komplet e gabueshme për mua, si antar i Këshillit Shtetëror të Cilësisë, po mbi të gjitha si qytetari i këtij vendi. Nëse unë nuk e besoj se duhet më aqu fëmijën e tem, një profesor i cili nuk është islamis, komplet është një fushë tjetër, dhe shumë e lehtë me vërtetu fushat. I kem kodet e Erasmusit, këto nuk kena shpik na. I ka shpik tjerë. Program nuk po që ka merituar me tërheq akreditimi ose nuk është refuzu. E ndonjë tjetër që i ka kuadrin më të mirë, kisha me qenë shumë milion tonë, që cilët janë akreditu edhe nuk është tërheq akreditimi. Po mirë këtë që nuk jam të folë si profesor. Ki qasi e konstruktive që jam të drejtu si Këshilli Shtetëror. Dalaj, kisha lutë, na jemi miq, jemi kolegë, nuk e kam absolutisht. Jo, opinionet na do t'i thajmë, po nuk mishtinë dhe ta prishme. Absolutisht. Çka është me rëndësi? Me rëndësi ose Këshilli Shtetëror i Cilësisë asnjëherë nuk ka kundërshtue debatin, bashkëpunimin. Dhe kjo del në mënyrë si lloj agresiviteti, ndërprejmë komunikimin. Të thotë qëlli do të jetë reagimi jo, ne do të përcjellim vendimet. Këta mundë mos i pranu vendimet, është drejtë e tyre. Tek e mundë ne jemi detyruar me çu me post është dërgim formal, dhe nëse kalojnë 30 ditë dhe këta janë të rreziku, me këtë formë janë të rreziku edhe programet cilat janë leju më fut në akreditim. Jo, ta përfundoj se është me rëndësi. Dhe nëse hipotetikisht nëse disa antarë të bordit njëmët vetën të kërcënuar ose të lodhen prej stresit edhe presioneve të ndryshme qoftë prej sektorit publik, qoftë prej sektorit privat. Dhe thotë unë nuk kam nevojë me shpenzuar energjinë time për një punë e cila nuk po vlerësohet, edhe e lën Këshillin Shtetëror të Cilësisë në mënyrë vullnetare. Dhe Këshilli Shtetëror të Cilësisë nuk është funksional. Dëmtohen edhe programet cilat kanë me hyrë në proces të akreditimit. Dhe këto dëmtohen me fajin e vet rektorëve. Unë tash lindin dyshimet e mia, kam drejt me lind dyshime, si kur rektori që ta faleve. Do pas në presion në kërkesë për universitetin. Jo, absolutisht. Jo, absolutisht. Jo, të lutem rektor. Absolutisht. Ne kemi ndërhy, kemi komunikuar dhe do të komunikojmë natyrisht nëse për dikan është nëse na i pet shanca për me u rishikusë, nëse kështu këta kanë marrë të vendime, s'na çojnë vendimet për programin nuk kemi. Për dikan është presion. Mendoj që agencia është në nivelit të tillë që i ndërpren komunikimet të universitetit publik. Ne nuk guxojmë ndërprer. Nuk e kanë atë drejt, sepse nëse ndërpret atë natyrisht është kuvendi përsëri dhe mund të veprojë dhe do të veprojë mbi çdo kënd. Pra nuk mendoj se i ndërpren aktivitet. Mendoj që çdo universitet publik dhe çdo kolegj për programet të cilat kanë marrë përgjigje negative, është mirë që ta analizojnë ato programe, të kërkojnë takime të dy anshme, me biseduar në mënyrë të shtruar çdo program veç e veç, për çdo fakultet, për çdo nivel, për çdo këtë, dhe natyrisht pastaj këta kanë mundësinë e rishikimit të vendimeve të tyre, dhe nëse këta mbesjen e vendimet e njëjta është niveli i dytë ku shkohet me ankimimit dhe vendoset përfundimisht në fushën e administrative, të procedurës administrative. Përndryshe në rastet e tilla, gjykata të veprojnë në mënyrë urgjente, çështjet janë ku duhet kryen më në 15 deri në një ditë procedura e tillë e akreditimit apo jo. Nuk është një çështje e cila është një tokë në një çështje të Kosovës dhe mundet me kalu 10 vite 15. Kjo është një çështje që kanë njerëzit të bëj. Studentët duhet me shku me studiu të edukimit të cilën e përmendëm pak më parë. Duhet me studiu pranena, është një çështje e cila duhet kryhet para qershorit, kjo duhet përfundoj. Absolut, mënyrë që me të vërtet shtatorit na gjen neve me programe të qarta dhe çka dojmë bën të ardhmen dhe ka do të shkojmë. Kështu është ajo të cilën unë mendoj. Dhe e mirë është që të shfrytëzon procedurat juridike të lejueshme pa shku tek ultimatumet në drejtim të asaj që të bëjmë greva. Për arsye se në situatën e tashme, mendoj unë,
kur universitetet e ka një përgjësi dhe inteligenca ka një përgjësi shumë të madhe, jo vetëm për situatën sociale që kemi mrena në Kosovë. Lëvizjet të gjithandajshme, ju dini arsimtarë, të cilët mësimdhënësit janë në grevë që djavë, kemi hinë javën e 3 të greve së tëre. Pastaj këta në punësit civil, bi 20.000, edhe ata për kërkojnë rritin e të ardhrave. Janë mjekët të cilët kërkojnë rritin e të ardhrave. Shumë kategori të ndryshme rritin e të ardhrave dhe është një buxhet për 2 miliardëve e 300 milionerve. Është e pa mundur mi mbulu të gjitha ato dhe mi realizu të gjitha dëshirat e kërkesat e paraqitura nga ona e sindikatave të ndryshme. Është e pa mundur, se s'ka mjete, thjesht nuk ka buxhet për mujt me dhonë, sepse është alogjike me pas mjete dhe mësë me adhoni edukatori, një mësimdhënësi të ardhurat të cilat i kërkon 700, 800 në 1.000 euro. Unë për veti kësha me qenë për atë dhe naturisht jam për atë. Po është shumë shtirë, sepse nuk ka mjete financiare. Edhe në këtë citat, të bëhet kjo kërkes, pa i shudzu këto mekanizme juridikfariq, dhe thot, dikush nga rektoret këtu, e ka një qëllim të caktur, që ju ka futu në një divizje, në një veprim të papa e menduar mirë, që është shumë i rrezikshëm për shoqërinë tonë, sepse thuhet do të vazhdojmë greve me 29-in. Pra në është mira i rektor, ka menusit do të vjen Bajram Kusumi, kështu thot. Pikërisht me pyet për këtë. Se jam i mendimit se ka rrjedhur nga disa elementa aty, të cilët në për hir të, si thotë ajo fjala popullit, ku ne këtij do të bëj këtë, ose ku ne atij do bëj këtë. Këto nuk janë gjëra të mira. Për arsye se këtë procedurën juridike të lesh onash. Mos të pritësh vendimin, mos të bësh analizimin, mos kërkojsh kontakte, mos kërkojsh bisedime reciproke me këshillin, mos të ankomosh fare hiç në gjykatën në nivelin e dytë. Dhe më njëherë të shkosh në një protestë të tillë, në një grevë të tillë, nuk po di. Ndoshta demokratike nuk është kjo. Unë do të shaj diçka rrjedhur me proceset të akreditimit, zoti rektor. Ka lëshime, po më bëj, fillimisht nga ana atyne, pastaj edhe na kemi qenë pak ma rigoroz, nuk du mu ndalë, po unë po ta mos vjen kjo se unë nuk i përkraj kërkesat, i përkraj që i kam nënshkru, do t'i përkraj deri në fund, po kjo është mënyra si veprohet në Kosovë, që unë nuk jam për ato, po thamë publikisht, mirë po jemi të jetu në këtë nënqil, është fatkesi që jem të marrë me këto qashtë, pajtohë në zëvënës minister me gjitha, vend se unë si rektor, më marrë me qashtë tjera, mos me më hup kotash, me marrë me qashtë që janë shumë triviale, që kanë mujtë me naftu, ke mujtë me bisedu, kisha shku ditën natën, isha ullë dhe kisha mbledh dokumentacionin e duhur për çdo gjë. Qoftë se ka dikun që vërtet ndonjë program studimor që pajtona me profën, nuk meriton me qenë. Unë jam ai pare, sikur se kemi ndalë. Qoftë se i plotson kushtet. Rektor, profesori, vetëm një çështje zotë Zeke, sepse profesori e vuri një mdyshje, po në dyshim që ndoshta ka krejt qëllim tjetër ky organizim, ky lloj greve dhe këto kërkesa nga ndonjëri prej këtyre rektorëve të cilët janë nënshkruar në këto listë me këto kërkesa për shkarkim të bordit, shkarkim të ministrit. Qofse Miliona, diku është baza ime pse thash këtë dyshimin tim? Për arsye se në çdo kund, në çdo shtet demokratik, liberal, sikur është Kosova, ekziston procedura. Ekziston një shkallë mbi të cilën dhe në fund kur e shef se nuk realizohet, tek atë shkohet në grevë përgjithshme. Pra është niveli i këtij, sikurse gjykata themelore më marr një vendim, edhe tani më quaj më thonë unë ose më heqni vendimin ose ju vrojë, si disish më thonë, disish i pipjen shumë ashpër, do të bëj grevë. Do e mës veten unë. Sepse më keni dënue një vjet ose 2 vjet burg. Është më vëlla, është procedura këtu është organi i shkallës së dytë, është organi i shkallës. Është shumë gabime sa që vërtet ne kanë gjitha. Kjo ka arsye. Ndonjë arsye se këtu nuk është bo fjalë për një universitet që është në Bangladesh, për një universitet që ka kriju këtë Kosovë që ndoshta në vija ajrore si kemi pas asas themi 1 kilometër. Edhe të bisedojmë, të komunikojmë, të na tregojnë se vërtet një profesor X nuk i ka, i kanë pas CV-et, s'kanë pas kohë, po kanë mujtë më na thirrë neve. Edhe mos me kjo përgjithësi këtyre pa përgjithësi totale këtyre çfarë kanë ndodhur në zonë aty. Ose për shembull Barcelona dhe disa pa përgjithësi atë në disa s'kanë mujtë më regjistru. Po çfarë të keqe ka pas me shtyllë edhe 4-5 ditë profesor janë aty. Ku diun arsyeja kryesore ka qenë që
ky akreditimi nuk ka funksionuar. Jo, profesor, akreditimi, unë tash nuk du me hime arshtuar, sepse akreditimi nuk e manë Këshilli Shtetëror i Cilësisë. Duhet me kuptu qartë. Akreditimin e manë Ministria e Arsimit dhe Agjension. Unë nuk pajtova, unë tregova problemi. I vetëmi problem që ka ndodhur me akreditimin ka qenë vetëm Universitetin e Prishtinës. Nuk i ka ndodhur asnjë institucioni për 20 e sa institucione të tjera, asnjë rast nuk ka pas problem me akreditimin. Po deshet me bim komunikimi që është kujtë i madh se prof çkem ti thonë është vërtet. Për këtë arsye që është e faktuar se 41 personel, staf akademik, Universiteti i Prishtinës është pranuar. Sepse jemi edhe në zonë zeka po vim edhe në minutat e fundit. Vlerësimit, nuk e kena gjujt në ato, se ka kalu 31. Çish po diskutoni, mund të diskutoni edhe atje ose Zotë Zeka, sepse kemi kalu dhe minutat, po më interesant tash për një përmbledhje, cili mund të jetë alternativa, opsioni daljes nga kjo situatë. Po fillojmë për unë për vetë jam për atë që kjo letër të thirret mbledhja njëherë të tillë, të heqin dorë nga kërkesat nga letra e tillë, të shfrytëzojnë anet juridike të ekzistojnë, sepse kjo më shkon grevë mundemi kurdo, mos nëse mundemi edhe pas 1 muajve, mundemi edhe pas 2 muajve, çdo s'është më rëndësi, të shfrytëzojmë anet juridike të cilat ekzistojnë, të bashkëpunojmë çdo universitet publik dhe çdo kolegj privat me agjencinë e akreditimit dhe këta të bashkëpunojnë me çdo njërin, të shohin mundësitë ku ka mundësimi të kalu pengesat e ekzistuare ose ato të cilat janë bërë lëshime ose gabime, sepse çdo një universitet e din për veti më së miri ku ka të mira dhe ku ka diçka ku s'ka. Të mënyrë që me të vërtet të hiqen ato të cilat pengesat që ekzistojnë, në qoftë se këta mbesin në atë të cilën kanë thonë që 40 programe janë të tilla në universitete publike dhe në universitete private, nuk e di sa janë kështu. Është i i parafort numri, atëherë është edhe shkalla niveli 2 dhe ekzistojnë masa tjera juridike dhe në fund, në qoftë se me të vërtet dështon krejt sistemi i ynë administrativ juridik, është protesta, është greva. Unë kështu mendoj. Zotë Zeka, vendimet janë marrë bazë të ligjeve dhe normativave ligjore përkatësisht shtutimit administrativ. Këshilli Shtetëror i Cilësisë është i obliguar ligjërisht me prit gjitha palët, qoftë procesin e ankimimit, qoftë edhe konsultimit. Po Këshilli Shtetëror i Cilësisë nuk i ka kërkon të definuar se duhet me i thirr palët edhe më tregu çka duhet me bë. Për arsye se letrat janë të shkruara, rregullat janë të shkruara, duhet me respektuar secili institucion, pa marrë parasysh është institucion publik apo privat. Dhe ne jemi të gatshëm gjithmonë me edhe e kemi obligim ligjor, sepse na nuk mundna me thonë na jena këtu që sillemi sikur dojmë. Dhe këna me vepru në bazë të regulatives, jem të hapur për secilin dhe institucion, për gjithë konferencën e rektorëve, për secilin rektorëve që veç, për secilin njësi akademike, sepse këtë rast plasmi për Universitetin e Prishtinës që i ka thuja se 13 universitetet mbrana saj krahasu me të regionit dhe edhe me dekant e njësive akademike të rasti Prishtinës, po dhe të njësive tjera që është problematike, dhe jena për komunikim edhe me shurtuet gjitha këto në bazë të normave dhe hapave juridik, jo në mënyra të pak të vrashta, ndoshta, për arsye se shkarkimi nuk është çështje mjet juridik që mundet me ndodh, ose që nuk mundet me ndodh shpejt, mundet me ndodh shpejt, pasojat atëherë bartin mbi institucionet publike dhe private. Ndoshta, të e pas parasysh sepse janë aprovu standardet e reja, mendimin e ENKAS edhe e korit janë aprovu standardet e reja dhe kërkojnë ma shumë cilësi dhe nuk do të ketë më raportet të tilla që shkruan në fund të rekomandimeve përfundimtare, të raportet shumë për shembull, programi duhet të rishkruhet dhe në fund e aprovojmë për 3 vjet. Nuk do të ketë sepse do të ketë një checklist. Dhe a e plotson ose plotson këtë kriter, a e plotson ose plotson këtë kriter, a e plotson ose plotson këtë kriter. Dhe kjo ndoshta i ka stresuar edhe vetë disa barë të institucionet të arsimit të lartë, sepse mënyrat e rekrutimit kanë qenë ndoshta jo të përshtatshme me pru staf të duhur, siç ka ndodhur te Universiteti i Prishtinës ku janë kriteret shumë të forta, dhe disa tjerë nuk kanë mujt ndoshta me e plotësuar dhe tash i frigohen edhe për programe që do të futen në akreditim. Dhe kanë dëshirë që me dështu komplet procesi i akreditimit, me marrë edhe 1 vjet kështu në mënyrë falas prej një bordit hipotetik që mundet me ardhë dhe kështu me vazhdu në anarki të plot rreth antarësimit tonë. Ju si agjencia akreditimit, mos mbështetni vetëm në ligj, më thonë nuk na obligon ligji me u thirrë juve, por jemi në një shoqëri, shoqëria nuk është e gjallë, nuk është 100 milion njerëz, ku duhet të udhtojmë me 1000 kilometra, 2000 kilometra, e keni një vija ajrore nuk është as 300 metra largësi. Duhet me ra me rektorin bisedime, me shqyqu të gjitha mundësit, me minenu të gjitha pengesës që ekzistojnë
Dhe shoqëria jonë e pas një arsim kualitativ. Rektor, për fund, sepse kalun në minutat, kemi magazinë, pastaj Konferenca e rektorëve Universitetet publike është duke punuar fuqishëm që vërtet të mbrodh sistemin e arsimit lartë, që fatkeqësisht me vedi ose pa vedi, po ashtu cënu autonomia institucionale, autonomia financiare, pastaj autonomia akademike. Kemi fatkeqësisht ndrimet të këshillat drejtues të shpeshta prej profesorëve që vërtet i kemi pas eminent, vinë këshilla tjera që janë jo profesionale, prandaj apeli im është për gjitha institucionet të punojmë së bashku, të ndryshojmë gjendjen, po me bardhëzi nuk mund të ndryshohet gjendja cila është krijuar, është akumuluar për një kohë shumë gjatë, sa që në këtë kohë askush mos i besoj askujt. Le të jetë arsimi i lartë që të fillon, ndërtojmë urat bashkëpunimit, të gjejmë të metat, edhe nëse institucionet arsimit lartë, edhe Agjencioni për akreditimi Kosovës, edhe Ministria, të gjithë kemi një qëllim të përbashkët që të avancojmë sistemin e arsimit lartë Kosovë. Rektor, falenderit shumë, zoti Zeka, zëvendës ministre, falenderit shumë që ishit sonte bashkë me ne. Shikues të nderuar, pra kaq për edicionin e sonte Analizë e Dite, ku me të ftuarit tanë diskutuam për çështjen e gjendjes në universitete, veç mas për kërkesat që janë bërë nga rektorët e universiteteve publike. Ju ftojmë që qëndroni me tutje me programet në vazhdim të Televizionit Publik të Kosovës. Do të jetë magazine informative 55 minuta. Ju urojmë shikim të këndshëm. Natën e mirë.